Zhvillimi i shpejtë i teknologjisë duket se ka zbërur dëshirën dhe interesin për të bler apo lexuar libra. Aq më tepër, gjatë arkut kohor të 10 muajve të fundit, kur Durrësi u përball me dy momente kritike, tërmetin e fund nëntorit dhe koronavirusin. Periudha e izolimit si pasojë e COVID-19 ka ndryshuar jo vetëm mënyrën tonë të jetesës, por edhe qasjen ndaj librit. Murtaja ishte më e kërkuar gjatë atyre muajve. Tregon për Adrianet, libraria Rahime Belegu, duke shtuar se interesi për librin nuk mungon, megjithëse nuk është në nivelin e duhur, duke veçuar letërsinë për fëmijë. Se në gjithë botën, jo vetëm tek ne, u tronditëm, qoftë nga tërmeti, që nga pandemia, të dyja kanë lënë gjurmët e tyre. Megjithatë, interesi për librin është, nuk themi se s'është, jo në ato parametra që neve na interesojnë, po prapë ka interes për librin. Për jashtim bëjnë fëmijët. Gjë që na gëzon isha dhe e vazhdojnë hecurin me këtë ritëm që kanë nisur. Fëmijët preferojnë më tepër këto librat komercial, jo Ditari i Gregut, jo të William, David Williams, janë nga librat më të kërkuara, me Gjyshen Gango, me Djali Miliarder, për Bynçi i Akullit, të kësaj natyre, ose librat e Stiltonit, to janë më të lexuarit për fëmijët. Pastaj kanë filluar dhe vendi rrëfenjave, ka dalë vendi rrëfenjave, 1, 2, 3, sot na vjen dhe 4 dhe ai është një nga të preferuarat. Edhe libri nuk i ka shpëtuar vështirësive financiare si pasojë situatës së krijuar, shpjegon zonja Belegu. Nuk diskutohet që ka rënje. Ne shikojmë nga xhiro ditore, mund shikon të hidh një xhiro librarisë që s'ka asnjë këmbë njeriu. Mund të në një orë dhe vjen një klient në orë. Dallon, ndikon shumë, ka ndikuar shumë. Pushimet janë koha më përshtatshme për të lexuar. Për të apasionuarit pas librave, edhe këtë sezon veror, mundësia për zgjedhjes nuk mungon. Pasititujt që ofrohen në librarinë Dyra janë të shumë, mbi 5000, ku përfshihen letërsi për fëmijë, libra psikologjik, filozofik dhe artistik. Nuk do të zgjidhni një 2-3 tituj? Po, tituj zgjedhim. Patjetër që ka libra sa duash. Ti shegun e parfumeve, vajza e mjaltit komplet Kristina Kaboni. E lexuar shumë është seria 6 librat ke 7 motra që vazhdojnë me, deri ke motra e diellit që erdhi tani. Kemi goxhat që lexohet Lena Manda, dashuri që laksi shi, kafe në rërë të nxehtë, që janë libra të lehtë dhe të pranueshëm për verën. Lexova një libër një herë dhe gjithë jeta ime ndryshoi. Ka shkruar shkrimtari Orhan Pamuk. Sepse të lexosh, do të thotë të hapësh një dritare mbi botën në çdo kohë.